Janis in Christmas, you've been met. Dear Gespiat, Ekin Familie, Mole, Papier, Ditch, Camilhon, Camilhon, Zoom, in that Meru, help with me a cray. Der kann sich mit Bombardina, mit Kreis, der kann mir auch schon spielen. Oh, kann ich an dir schon rasig. Wo kann man sein Crew, ich kann Preston. Wo ist der Vito? Ne, urheqësit të popullit tonë, të zgjedhur në mënyrë demokratike, nëpërmjet kësaj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Kosova feston pavarësinë, cili është urimi juaj për të? E bën botë qefi për Kosovën, se janë vëllezërit tan. Edhe ndryshe nga ne, ata janë kanë treguar që janë kështu. Më saktë ke se ne. Ke zgjedhë këta, se gjëra të tjera më thënë. Edhe inshallah jes marr Kosovës. Kosova inshallah bëhet një shtet modern edhe ty se ta mundit për qytetarët kosovarë të hapen dyert për Europë dhe besoj që Artin Kurti do krijojë një qeveri stabil për Kosovën dhe urime edhe për presidentin të asilit sa më shpejt. Po të gëzojnë pavarësin, marjo bovë zoti gjithë, po të Kosovës. Bëri një votim të shkëqyer. Dhe kjo u jep shpresë që të bëjnë më mirë. Një qovë se kuadri që të më dhejt, që të më dhejt kuadri i themi neve, apo se janë kuadra, që janë të më dhejt. Udheqa, qovë se nuk do punoj me amisje dhe me vjedhje, do këtë mbarësi. Një qovë se do punoj të dalë në televizorin qimë dhere dhe të bëj reklame edhe të mbush gjepet. A ka ndo një moment nga lufta në këtë? Para ata që vanë kështu që ata i coptuan Serbi, i coptoj këta dhe këta dhe në gjykin e akse, është e pa drejt ajo. Ajo është e pa drejt. Shumë e pa drejt. Ti vjenë më kërcënua në shpitime, unë të nxjerë nga shpia, ti më futë në burkë. është e pa drejt ajo. Ajo së në dorën e, po tjetë në dorën e popullit, ndonë në gjukata dhe atyre më të më dhejve. Kosovës urime të punojnë sa më mirë edhe japë edhe një mendim për Shqipërinë që të mësojnë nga Kosova. Se si bëhen zgjedhjet parlamentare. Inshallah. Urime presidentes, urime kryeministrit edhe uroj të dali sa më shpejt në burgu ata që janë futur padrejtësisht në Hagë. Kosovës i urojmë që të shkoj mire më mirë. Janë vëlezri tanë, i duham shumë, në duham shumë. Përëndaj duham që Kosovë tjetë një shtetë
i mrekullueshëm, megjithëse e duam të së bashku me Shqipërinë, por vetëm të mira ju uroj. A ka një moment që nga lufta në Kosovë që ju e mbani mend ku vëllezërit shqiptarë ndihmuan edhe? Ne shqiptarët kemi qenë gjithmonë me kosovarët, se i kemi vëllezër të thash, gjithmonë. Po gjithë ato vujt e gjithë ato mundime që hoqen nga ata barbarët serb, vetëm ata e dinë. Gjithë ata njerëz janë vrarë, janë prerë nga ashtu. Megjithatë, ata luftuan dhe u treguan burrën gjithë kohën derisa e fituan dhe atë punë. Sigurisht me ndihmën e të mëdhenjve amerikanëve e evropianëve. Prandaj gjithmonë Kosovës i urojmë vetëm të mirë. A mendoni ti do bëhet bashkë Shqipëri-Kosovë? Po patjetër do bëhet bashkë, se jemi bashkë. Jemi bashkë. Jemi bashkë, po atë si të na e vendosin edhe këta të mbëdhenjë, jo Amerikanë, jo Evropianë, se ne bashkë duhet që të jemi, jemi vlezër. Urime, më të mira. Kosova u bë shtetë sa më modern. Pa gëzoj Kosova, pa vërsin. Zgjedhjet i bëjnë shkëllqyra, jo si zgjedhjet tona. Ne i vodhi, shi vodhi, asë tha i vodhen, asë gjë, vetëm. Edhe ne ashtu të e bëjnë urimet, edhe kaqë. Suksese presidentet dhe ati kryetari që do bëhe dhe kurti si ka e. Jurojnë shëndet, formojnë që vejnë sëmë parë a i bin kurti, bashkë me atë tjetërën presidentën, me të ecim barë Kosova i qalu. Kosova është republikë bashkë me gjithë Shqipërinë. Është një gjakut. Kosova është e një gjakut, edhe Shqipëria, edhe Kosova. Troj Kosova, troj Shqipënia, non. Por, vetëm demokracia duhet në botë. Demokracia nuk është në botë. Nga më të gëzuar Kosovë, e pavarur dhe inshallah me plotësimet fundit të gjitha. A me ndonë të një do të bëtë bashkë me Shqipërinë? Le të shpresojmë, më e mira u bëftë, edhe kjo është një ëndër e kahershme.